Si mund të përshkruani përfundimin dramatik të një lideri që dikur mbante në dorë fuqinë absolute mbi një komb? Çfarë ndodhi kur Benito Mussolini, një figurë që kishte ëndërruar për t'i kthyer Italisë lavdinë perandorisë romake, u gjet në rrugën e humbjes dhe dëshpërimit? Dëgjojmë së bashku këtë histori të shkurtër. Benito Mussolini u ngrit në pushtet në një val populizmi dhe propagande të mirë organizuar. Ati u dorëzua posti i kryeministrit të Italisë nga mbreti i Italisë Umberto Emellini II. Në vitin 1922 dhe deri në vitin 1925, ai kishte shfuqizuar kushtetutën demokratike. Ai e quajti veten Il Duce, udhëheqësi, dhe e formoi diktaturën e parë fashiste italiane. Ai do të ruante kontrollin e Italisë për dy dekada të ardhshme. Sipas një biografie rreth tij, ai udhëhoi që me pushtet absolut duke përdorur autoritetin e tij politik, mediat dhe ndjekësit e tij besnik dhe të dhunshëm për të heshtur çdo kundërshtim. Qëllimi kryesor i Il Duces ishte rivendosja e Italisë në lavdinë e perandorisë romake, duke zgjeruar territoret italiane në Evropë, por dhe në Afrikën e Veriut. Për këtë qëllim, ai shpalli mbështetjen e tij jo vetëm për Partinë Naziste në shpërthimin e luftës së dytë botërore, por gjithashtu ofroi armë dhe ndihmë për Francon gjatë luftës civile spanjolle. Lufta e dytë botërore ishte një fatkeqësi për Mussolinin. I verbuar nga retorika e tij dhe nga ambicjet imperialiste, ai u udhëhoi që vendi në një luftë në të cilën ata ishin të shfrenuar dhe të përgatitur keq. Fillimisht Italia shprehu veten neutrale në konflikt, por ndërsa Mussolini u bind se Gjermania ishte në rrugën e shpejtë përfitore, ai u bashkua me Boshti në vitin 1939. Kështu ata pan disa fitore kundër aliatëve, por në vitin 1940 ushtria italiane ishte në telashe. Ata u mundu në Afrikë dhe në Ballkan dhe kundër mendimit popullor, Mussolini ofroi trupa për përpjekjen për të pushtuar Rusinë. Kështu deri në vitin 1943, ndjenja anti-Mussolini ishte përhapur në të gjithë vendin, kishte sulme masive dhe evakuime, dhe për shkak të mungesës së burimeve, përpjekjet e luftës ishin thuajse jo ekzistente. Siç thuhet më tej, ishte pushtimi i Sicilisë dhe bombardimet e Romës në korrik të atij viti që më në fund e kthyen valën e opinionit publik kundër Mussolinit. Ky i fundit ishte tashmë në rrugën e tij të fatit keq. Përpjekjet për të nxitur mbështetjen brenda partisë së tij u injoruan dhe Këshilli i Madh fashist votoi 19-8 për ta larguar atë nga pushteti. I gjendur para një mohimi, Mussolini u përpoq të gjente mbështetje tek mbreti, i cili u përgjigj duke thënë: "Në këtë moment ti je njeriu më i urryer në Itali." Mussolini u arrestua dhe u dërgua në burg. Nuk kishte trazir dhe asnjë thirrje për lirimin e tij. Populli italian ishte lodhur nga lufta dhe ata ishin të lodhur nga Il Duce. Në shtator të 43-shit, qeveria italiane nënshkroi një marrëveshje me aleatët dhe shpalli luftë ndaj Gjermanisë. Gjatë kaosit që pasoi, Mussolini u lirua nga burgu dhe u vendosi si udhëheqës i Republikës Socialiste të sapo formuar në veri të Italisë. Il Duce nuk e fsheu se ai ishte pak më shumë se një kukull për regjimin nazist. Në një bisedë me një gazetar gjerman ai tha: "Ju e dini siç edhe unë, ndoshta më mirë se unë se jam i burgosur, vetëm një peng i thjesht në lojë. Nuk do doja asgjë më mirë se sa ta lexoja, të lexoja dhe të prisja fatin tim për të punuar vet." Në 25 prill 1945 trupat aleate po përparonin në Itali veriore dhe rënja e Republikës Salo ishte afërt. Mussolini dhe zonja e tij Clara Petacci nisen për në Zvicër, duke synuar të hipnin në një aeroplan dhe të iknin në Spanjë. Dy ditë më vonë, më 27 prill, ata u ndalën në afërsi të fshatit Dongo, në liqenin e Komos, nga partizanët komunistë. Kaluan natën e fundit në shtëpinë e familjes De Maria. Të nesërmen Mussolini dhe Petacci u qelluan për vdekje, së bashku me shumicën e anëtarëve të trenit të tyre me 15 veta, kryesisht ministra dhe zyrtarë të Republikës Socialiste Italiane. Mussolini u vrat dy ditë para se Hitleri dhe bashkëshortja e tij Eva Braun të kryenin vetvrasje.